Olcë, si po e vlerëson realitetin politik, realitetin në terren të situatës apo luftës SBA-Izrael versus Iran? Çfarë të dhënash mund të lexosh nga ajo që po ndodh në terren? Unë për mendimin tim e shoh, domethënë luftën në një farë mënyre ajo po normalizohet. Domethënë në sensin që tani më ne dim se çfarë presim nga secila palë. Kemi goditje të ndërsjellta, anglo-amerikanët si kanë hyrë edhe britanikët në luftë. Dhe ky fakt nuk përmendet. Bëjnë, domethënë, britanikët më shumë janë duke mbrojtur vendet e gjirit, po rrëzojnë dronët iranian mbi Emiratet Arabe, Katarin e tjerë. Por në anën tjetër kemi domethënë judeo-amerikanët apo izraelito-amerikanët që vazhdojnë me bombardimet e tyre masive kundrejt Iranit. Edhe në anën tjetër kemi Iranin i cili i kundërpërgjigjet këtyre bombardimeve me përgjigjet e tija, domethënë me goditje që bën ndaj Tel Avivit, por që bën edhe ndaj këtyre regjimeve kukulla arabe. Çfarë kemi vënë re në ditët e fundit është që Izraeli ka hyrë në një periudhë paniku, kjo për arsye se me sa duket interceptorët e raketave izraelite po vinë drejt fundit. Këtë fakt e ka pranuar edhe vetë gazeta izraelite Jerusalem Post, ku thotë që kur bëhen sulme me raketa, ushtria izraelite në rridhe bën kalkulimet e saj nëse duhet të ndërhyjë apo jo. Nga që me sa duket edhe izraelitët po e kuptojnë që kjo do të jetë luftë e gjatë dhe atyre i duhen interceptorët, ata nuk prodhojnë dot interceptorë si më herët. Dhe në anën tjetër po kemi nga pala iraniane një farë pranueshmërie të realitetit të ri. Lufta tani është luftë që quhet në anglisht War of Attrition, pak a shumë e njëjta luftë që bëhet që nga viti 2022 ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, ku Rusia që ka zjarrin më të madh godet Ukrainën, por edhe Ukraina kundërpërgjigjet. Pra kemi këtë lloj tabloje, por Irani, ndryshe nga Ukraina, e cila nuk ka atë armën ekonomike që mund ta përdori kundër Rusisë, Irani ka kontrollin e naftës, mbylljen e kanalit të Hormuzit, që e përdor si armë ekonomike për të dëmtuar ekonominë perëndimore. Pra, ndryshe, për shembull, nëse krahasojmë luftën Ukrainë-Rusi, perëndimi u mundua që të përdori armën ekonomike kundër Rusisë, por ajo nuk punoi, nga që Rusia naftën e saj e devijoi drejt Kinës, Indisë dhe Azisë. Në rastin e konfliktit ndërmjet Judeo-Amerikës dhe Iranit, është Irani që ka armën ekonomike në dorë dhe që po e përdor për të rënuar perëndimin. Një zhvillim shumë interesant i kësaj jave është vizita e presidentit të Ukrainës, Vladimir Zelenski, që bëri në Arabinë Saudite, në Katar dhe në Emiratet Arabe, ku Ukraina i ofroi sistemet e saja anti-dron vendeve të gjirit. Vizita e Zelenskit është shumë e rëndësishme, nga që tani po kemi Ukrainën, e cila hapur po bëhet palë në luftë në krahun e boshtit zionist. Dhe mund të themi që tani lufta nuk është më një luftë rajonale, por është një luftë globale. Ku kemi në një anë NATO-n, domethënë që udhëhiqet nga Britania, e cila drejton luftën kundër Rusisë, edhe pse këto ditë neve në lajme nuk shohim edhe shumë lajme mbi atë që po ndodh ndërmjet Rusisë edhe Ukrainës, nga që
konflikti më i nxehtë është ky ndërmjet Iranit, Judeo-Amerikës dhe vendeve zioniste të Gjirit Persik. Megjithatë, domethënë pak a shumë kemi luftë në dy fronte. Domethënë, lufta që bëhet nga NATO dhe Ukraina kundër Rusisë, tani më po gërshetohet me ndërhyrjen e Ukrainës në krah të regjimeve zioniste arabe dhe të Izraelit. Pra mund të themi që kemi një front të madh i cili nis që nga deti Balltik dhe vazhdon deri në Oqeanin Indian. Dhe mund të themi që kemi të bëjmë me një luftë botërore. Ndërkohë, Ols, do të shkojmë edhe tek sapo, domethënë sa po ndikon kjo, apo si po e ndan kjo, apo efektet që po prodhon kjo luftë në kuptimin e asaj që si po e rirreshton, fuqitë botërore në rang global, por si e vlerëson faktin që vazhdojnë të mblidhen në Gjirin Persik pjesëtar të forcave të marinsave amerikan, të forcave SEALs dhe le të themi të forcave më speciale, më elit amerikane. Cilët janë skenarët e këtij zhvillimi? Divizioni 82 thuhet që ka mbritur në Gjirin Persik. Pra, cilët janë skenarët? Ndërkohë përflitet për një operacion për të marrë atë uraniumin që ndodhet në Iran, flitet për operacion për të pushtuar ishullin Karg, pastaj është një tjetër skenar ku do të tentohet zhbllokimi i ngushticës Hormuzit. Pra, si e vlerëson, kush do të jetë hapi tjetër? Tani ngjelet për të parë se çfarë do vendosi presidenti Trump, por dërgimi i trupave amerikane në vendet e Gjirit kuptohet që është një përshkallëzim i luftës. Presidenti Trump ka arritur në një situatë dëshpëruese. Ai tani më e ka të qartë që Irani nuk do thyhet me bombardime nga ajri. Dhe opsioni i vetëm që amerikanët kanë është që të ndërhyjnë me trupa. Por edhe iranianët janë duke mirë pritur këtë, biles garda revolucionare ngeli për ditë duke i lutur amerikanët, duke thënë aman, avrituni, afrohuni sa më shumë se ju kemi larg dhe nuk u vrasin dot, sigur do t'ju vrasin nga afër. Por këto se nuk dihet numri sakt, domethënë numrat variojnë nga 10.000 deri në 50.000 trupa amerikane. Disa prej të cilave garda revolucionare iraniane pretendon që i ka vrarë. Ne pam para 2 ditësh sulmin spektakolar që bëri Irani në bazën Sultan, se si quhet ajo baza, domethënë në Arabinë Saudite, ku shkatruan edhe atë avionin AWACS. Pas meje ke foto e atij avioni është. Po, domethënë shkatrimi nga Irani i këtij avioni spiun ishte një sulm spektakolar. Ky avion kushton, nëse jam gabim, rreth $700 milion. Dhe domethënë shkatrimi që Irani i bëri këtij avioni e para tregon atë dobësinë që kanë amerikanët për të mbrojtur nga sulmet iraniane. Dhe e dyta është që ky avion që u shkatrua në bazën ajrore Prince Sultan, ky avion i quhet ka AWACS, centri AWACS, është një nga, domethënë SHBA nuk e di se sa kanë, mund të kenë ja 7 apo 10 avione të tillë. 6 thot Dritan Goxha janë ngritur dhe janë domethënë pjesë funksionale e operacionit që po zhvillohet. Ja, ky është avion AWACS. Po, domethënë këta janë avion spiun, pa të cilët këto F-35 avionët e tjerë amerikan nuk funksionojnë dot. Po, sepse nga këta avion i marrin edhe të gjitha direktivat. Janë pjesë e rëndësishme e operacionale. Këta janë truri. Po. Këta janë truri i avionëve goditës.
Domethënë, goditja dhe shkatrimi spektakolar që Irani bori këtij avioni tregon që edhe Irani po ka teknologji, po ka domethënë burime satelitore nëpërmjet të cilave po arrin që të godasë amerikanët. Dhe jo vetëm kaq, por domethënë sikur ka deklaruar edhe ushtria iraniane, ata kanë vrarë rreth 500 ushtarë amerikanë në ditët e fundit. Dhe një gjë, domethënë që është më së i sigurt, që është botuar edhe në mediat amerikane, amerikanët apo trupat amerikane që tani më janë stacionuar në vendet arabe janë duke u vrarë për ditë. Dhe ushtria amerikane përpara 4 ditësh bëri një njoftim ku kërkonte kontraktor të cilët mund të ndërtojnë dhe i pajisin bazat amerikane në vendet arabe me bunker për të strehuar ushtarakët e tyre. Pra, çfarë po shohim është që lufta, goditjet po bëhen nga të dy palët, edhe pse Izraeli dhe Amerika me aviacionin e tyre kontrollojnë qiejt e Iranit, iranianët po përgjigjen me një efikacitet shumë të madh. Dhe sikur po shihet në ditët e fundit, iranianët edhe pse nuk kanë apo nuk bëjnë sulme intensive sikur bënin në ditët e para të luftës, goditjet iraniane janë jashtëzakonisht të sakta. Dje iranianët shkatruan apo goditën një fabrikë kimike në Beersheba, 3 ditë më herët goditën qytetin e Dimonës dhe të Aradit, atë si quhej që ishte pranë saj, duke shkaktuar domethënë dëme të mëdha. Sot iranianët kanë goditur përsëri, domethënë u bë disa herë rafinerinë e Haifës, të cilën e goditën edhe gjatë luftës së vitit 2025, dhe sikur po shikohet izraelitët nuk po kanë më mundësi që të mbrojnë qytetet e tyre nga kundërpërgjigjet iraniane. Dhe sigur pam edhe dje dhe pardje në Tel Aviv, populli ka nisur të bëjë protesta masive. Populli kërkon që të jepet fund luftës, nga që tani që ne po flasim është data e 31 e luftës, ku domethënë lufta po vazhdon non-stop. Dhe qytetarët izraelit e kanë të pamundur që të jetojnë nëpër bunker. Pra, Irani po arrin disa fitore në lidhje me aleancën judeo-amerikane. E para, edhe pse në Izrael ka një censur masive, populli më në fund po rebelohet kundër regjimit Netanyahu dhe kërkon paqe, kërkon që të jepet fund luftës. Sot në mëngjes nuk e di se sa ka shkuar tani fuqia e naftës, kishte shkuar $118, mund të ketë shkuar $118 tani. Edhe parashikohet që nëse lufta do të zgjasë, çmimi i fuqisë naftës do të shkojë ndoshta rreth $150. Kjo po shkatron në themel ekonominë amerikane, po kemi rënien e bursave. Pra Irani po godet ekonominë e Amerikës. Olsi, do dalim këtu, po para se dalim këtu, domethënë ajo që tashmë po shikojmë është që situata po kthehet në një sfidë për rajonin, pra nga një sfidë ku objektivat kryesore ishin përmbysja e regjimit dhe asgjësimi i programit bërthamor të Iranit, jemi në pikën që rajoni apo kjo luftë po kthehet në një sfidë në lidhje me atë që e kontrollon, kush do ta kontrollojë gjeopolitikisht atë rajon. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përballë kësaj sfide, Irani gjithashtu është përballë kësaj sfide. Ndërkohë, ajo që regjia me drejt shfaqi më parë ishte një strategic bomber B2 që ka ardhur, që janë avion që mbajnë bomba bërthamore. Ja, këto janë pamjet. Nga ana tjetër kemi General Lejtnant Leonard Anderson, i cili, që është gjithashtu dhe komandanti i trupave të marinsave, i cili thot bëhuni gati për një mobilizim masiv. Regjia duhet ta kemë aty atë deklaratën e tij. Si e vlerëson, në çfarë fazë
ka hyrë përplasja sa kohë që thash po bëhet fjalë se kush do jetë ajo fuqi që do kontrollojë atë rajon. Tani për tani, lindja e mesme po kontrollohet nga Irani. Irani ka edhe Gurin edhe Arrën, po kontrollon Hormuzin, po djeg këto vendet quislinge arabe, sikur goditi një rafineri para 2 ditësh në Kuwait, sikur goditi në Bahrein edhe në Emiratet Arabe ato fabrikat e prodhimit të aluminit. Irani po dominon botën apo gjirin persik, por edhe Izraelin dhe Amerikanët janë në mbrojtje. Pra, deri tani punët duken mirë për Iranin, por në anën tjetër presidenti Trump nuk po do që të kapitulojë dhe që të pranoj pamundësinë e amerikanëve për ta detyruar Iranin që të dorëzohet nëpërmjet asaj që quhet carpet bombing apo bombardim masiv që i urdhëro, bombardim qilim, po nuk e di una, po nuk e di a do bëj sens. Plugim, Goxhaj thot plugim. Plugim. Domethënë ja, ai është term më i saktë. Domethënë plugim që amerikanët po i bëjnë Teheranit, edhe qyteteve të tjera të mëdha, por domethënë ky lloj plugimi, ta përdor termin e dritanit, domethënë nuk po jep efekt, se iranianët thjesht nuk po dorëzohen. Dhe do të kuptojmë një gjë që Irani është një vend i madh, është 92 milion banor. Është një vend me rajone malore, me popullata nga më diverse, një vend që është mësuar me luftë, që nuk është lufta e parë e Iranit. Iranianët para 37 vitesh e kishin një luftë tjetër si kjo. Domethënë gjenerata që sot është në pushtet e gardës revolucionare, njerëz sikur Ahmed Vahidi që është komandanti i gardës revolucionare, apo Muhammad Bagheri Ghalibaf që është zëdhënësi i parlamentit, ta janë fëmijë të revolucionit dhe të luftës. Ta janë rritur nën raketat iraniane, nën armët kimike dhe biologjike që Amerika jep te Saddam Husseini. Domethënë ta janë luftëtarë. Tyre po thjesht po i përsëritet historia. Vetëm se sa herë iranianët janë shumë herë më mirë të përgatitur. Tani iranianët posedojnë teknologji që ne po e shohim me drone ajrore, drone ujore, me raketa e tjerë dhe po e godasin armikun. Dhe puna duket mirë, por ajo që përmendut ju me ardhen e këtyre avioneve B-2, nëse jam gabim, B-52. B-52 tregon dëshpërimin e administratës amerikane dhe sikur e kam thënë më herët, mundësinë e përdorimit të bombës atomike nga ana e amerikanëve. Përveç saj, presidenti Trump po kërcënon që thotë jo do pushtojmë ishullin e Kargilit, jo do shkojmë dhe do marrim këto centralet atomike iraniane që të marrim është ajo. Në Wall Street Journal. Që të marrim atë materialin nuklear që është në këto centrale, por unë besoj që iranianët domethënë uraniumin e kanë hequr me kohë nga centralet, edhe unë nuk do të u çuditja që nëse iranianët ndoshta nuk e kanë ngarkuar të material nuklear nëpër disa prej raketave të tyre, dhe ndoshta e mbajnë gati për të goditur Izraelin. Në rast se Amerika dhe Izraeli godet me armë atomike. Do të shohim diçka, do të kuptojmë diçka. Iranianët në këtë konflikt që po bëjnë, nuk po marrin kur iniciativën që të godasin të farët. Iranianët e dinin në shkurt që amerikanët do t'i godisnin ata, por nuk ishin të farët që goditët. Edhe po të shikosh, për shembull, edhe goditje që iranianët po i bëjnë cisternave të naftës, që po i bëjnë rafinerive të naftës, që po i bëjnë fuseve të naftës e të gazit e tjerë, iranianët janë gjithmonë ata që bëjnë kundër goditjen. Arsye pse iranianët e bëjnë këtë është se ata duan që të kenë avantazhin moral përpara njerëzimit, për t'i treguar botës që shive, nuk jemi neve që e bën këtë, por janë
amerikanët dhe izraelitët. Ata me qëllim i lanë izraelitët që ta godisnin dhe ta vrisnin Imam Khamenein në mënyrë që të kishin justifikim për luftë. Për personat që kanë parë video të Imam Khameneit përpara të vdiste, ai thoshte luftëtarëve të tij që një ditë neve do ta shlirojmë Jeruzalemin, por unë nuk do jemi gjallë kur ju të hyni aty. Dhe iranianët besojnë që janë duke bërë atë luftën finale të ushtrisë së Imam Mehdiut për të shliruar Palestinën nga zionizmi. Dhe edhe vrasja e Imam Khamenei, por ata ka qenë çdo gjë e kalkuluar, e pritur, dhe edhe kundër përgjigjet që iranianët bëjnë, janë të gjitha të kalkuluara. Për shembull, dje dhe pardje, kur amerikanët goditën Universitetin e Teheranit dhe disa universitete të tjera, Garda Revolucionare u kundër përgjigj dhe nxori listën e universiteteve amerikane që janë që nga Libani, Iraku, Arabia Saudite, Katari, Emiratet Arabe, Kuwaiti e tjerë. Iranianët do t'i godasin këto universitete. Por iranianët janë, domethënë, mënyra se si ata po sillen luftë, është domethënë se iranianët janë një popull shumë legalist. Ata besojnë shumë në ligj. Dhe çdo kundërpërgjigje që ata e bëjnë brenda suazave të ligjit ndërkombëtar. Se e bëjnë të iranianët, e bëjnë për disa arsye. E para, nuk duan që të shihen para njerëzimit sikur ata janë agresorët. E dyta, nuk duan që të shkelin ligjin. Dhe treta, duan që t'jenë faqe bardhë përpara opinionit publik ndërkombëtar dhe njerëzimit për të dëgjoni, ne gjithmonë po kundërpërgjigjemi. Dhe unë besoj shumë fort që në qoftë se amerikanët do të shmenden me gjithë Netanyahu dhe të përdorin bombën atomike, edhe iranianët do përgjigjen me bombë atomike. Edhe në qoftë se iranianët nuk e kanë bombën atomike, iranianët kanë bombë kimike dhe biologjike, të cilat kur përdoren në qendra të banuara kanë efektin e bombës atomike. Prandaj, unë besoj që në qoftë se Netanyahu dhe Trumpi shmenden dhe do bëjnë goditje nukleare, ne do shohim një kundërpërgjigje masive iraniane. Do dalim edhe aty, Olc, futjen e huthive në lojë, duke qenë se po flasim për një përshkallëzim të kontrolluar, ajo që ti pak a shumë përmende. Si e lexon faktin që po parajmërohet edhe mbyllja e Babel Mandeve Ngushticës, ku kalon një pjesë e rëndësishme, nyje e rëndësishme e botës? Shiko, duhet dalim përsëri tek ajo që po thoja, që iranianët janë një popull shumë kalkulativ. Ata janë shahistë. Iranianët janë personat që shpikën shahun. Dhe për personat që dinë se si luajnë shah, shahu nuk luhet me gjym. Shahu luhet me strategji, për llogaritje. Për shembull, le të marrim rastin e Hizbullahit në Liban. Që nga nëntori i vitit 2024, kur Hizbullahu bëri armëpushime Izraeli, izraelitët u hapshin edhe thonin e mundëm me shkatruam Hizbullahin. Biles edhe analisti puna jonë thonim që nuk ka më Hizbullah u degradua. Iranianët duruan një vit e gjysmë, derisa domethënë tani në mars të vitit 2026 do ta fusnin Hizbullahin në lojë dhe ne sigur e shohim Hizbullahi godet me qindra raketa në ditë kundrejt Izraelit. Analistët izraelit perëndimorë gjithë thonin që Izraeli ishte shumë i suksesshëm e degradoi Hizbullahin, ja prishi raketat e tjera. Përfundimi është që gjithë pas kanë qenë gabuar, Hizbullahi e ka typ forcën dhe në këto momente Izraeli nuk arrin dot që të përparojë në Liban. Veriu i Izraelit është boshatisur. Hizbullahi ka shkatruar mbi 100 tanke izraelite dhe ushtarët izraelit po vritën për ditë. Dhe do të them këtë gjë që strategjia që përdor Irani, që futi Hizbullahin në lojë dhe Hizbullahi po bën një rezistencë të papar, tregon që iranianët janë shumë kalkulues, shumë llogaritës. Futja e huthive në këto momente vjen si kundërpërgjigje e mundësisë së një sulmi
toksor nga Amerikanët, nga Irani. Se ku do vi ky sulm mbetet për tu parë, por ne dim disa gjëra. E para, Irani në këto ditë biles ka goditur edhe shtëpinë e kreut të rajonit autonom të Kurdistanit Irakut, shtëpinë e Barzanit. E goditi me dron përpara 3 ditësh. Amerikanët dhe izraelitët po bëjnë disa skenar. E para kanë përgatitur një ushtri me terrorist baluç në kufit me Pakistanin, ndërsa në Kurdistanin e Irakut kanë përgatitur një ushtri me kurd dhe me xhihadist vehabist të Al-Qaidës, ISIS-it, ku mendohet që këta ushtar mund të jenë diku tek 5.000 veta dhe 5.000 mund të jenë në përkufit me Pakistanin. Përveç kësaj, po kemi këtë forcë toksore ku ne akoma nuk e dim numrin e saktë, po mendohet që mund të jenë deri 50.000 veta. Dhe iranianët janë duke pritur një sulm që do t'i vi nga shumë anë. Një do t'i vi nga drejtimi i Pakistanit, një do t'i vi nga drejtimi i Irakut, ka mundësi që t'i vi një sulm edhe nga Azerbajxhani, dhe sulmin kryesor që iranianët presin është që t'u vi nga gjiri persik me amerikanët. Tani pse iranianët i vun Huthin në punë në këtë moment? Për disa arsye. E para është efekti psikologjik, që ta lodhin ushtrinë e Izraelit, ku ajo tani më mos të rrinë në pritje vetëm për raketat e Hizbullahit dhe raketat e Iranit, por të jetë në pritje edhe për raketat që vinë nga Iraku, por edhe ato që vinë nga Jemeni. E dyta, duke futur zyrtarisht Huthin në luftë, iranianët po japin, domethënë Huthit deklaruan që deti i Kush është mbyllur për anijet izraelite, po në rast të një sulmi toksor kundër Iranit, Huthit mund ta mbyllin në mënyrë totale detin e Kush dhe ngushticën e Bab al-Mandebit, dhe kjo do shkaktojë një krizë edhe më të madhe ekonomike se sa është kriza që ka shkaktuar mbyllja e kanalit Hormuzit. Pra këto janë të gjitha përshkallëzime gjeostrategjike që bën Irani, domethënë pasi po ka marrë në dorë kontrollin e 20% të naftës botët dhe po shkakton një krizë energjetike botërore, përshkallëzimi me Putin do sjellë një krizë ekonomike edhe më të madhe, ku ushqimet edhe mallrat që vijnë nga Kina, nga India, Azia, Afrika do të duhet më shumë kohë që të vinë për në Evropë. Dhe me gjitha këto Irani, domethënë përshkallëzon luftën e tij dhe në të njëjtën mënyrë kërcënon edhe luftanijet amerikane, të cilat ndërsa kanë frikë që të përdorin gjirin persik në këto momente për të sulmuar Iranin, në këto momente që Huthit janë në lojë, ata do të kenë frikë që të përdorin edhe detin e Kush. Ndërkohë, Olc, J.D. Vance, zëvendës presidenti amerikan, të paktën sipas Israel Hayomit që lexova, ka marrë mbi supe dhe mbi shpatulla dhe përfundimin, arritjen e një përfundimi të kësaj lufte, dhe këtë foto të Israel Hayomi e mora. Si e vlerëson, se ka patur gjatë këtyre ditëve, ka patur mjaft lajme në raport me atë që J.D. Vance po komenton në raport me atë luftë? J.D. Vance është një person që unë e di nga burime izraelite, ai e urren Izraelin, por ai nuk ka çati bëj Trumpit që futët e kanë marrë peng. Vance nuk donte kurrë luftë me Iranin dhe është në rekord që deklaronte gjithmonë që ne nuk do bëjmë luftë me Iranin, por Trumpin e futën zionistët edhe ai nuk ka çfarë të bëjë. Dhe kjo futja e Vancit për të arritur në një armpushim me iranianët është me sa duket hapi dëshpëruar nga puna nga pala e amerikanëve. Megjithatë, çfarë shohim neve deri në këtë momente është që iranianët po refuzojnë ofertat amerikane, nga që amerikanët atyre nuk japin asnjë garanci që nuk do ketë më luftë, nuk japin asnjë garanci që do ndalojnë Izraelin nga gjenocidi që Izraeli bën në Gaza dhe në Liban, nuk japin asnjë garanci që Irani do të hiqen sanksionet.
Megjithëse me ato 5 pikat që i kishin dhënë amerikanët, apo më fal 15 pikat, 15 pika. ndër të tjera aty thuaj që Irani do t'i hiqeshin sanksionet, por iranianët nuk u besojnë amerikanëve, nga që kjo është hera e dytë që amerikanët i ofrojnë iranianëve për marrëveshje dhe amerikanët i presin bes. Hera e parë kur i pren në bes ishte qershori i vitit 2025, kur ndërsa iranianët po bënin bisedime, izraelitët dhe amerikanët i goditën pabesisht. Hera e dytë është shkurti i këtij viti 2026, kur prap iranianët ishin duke bërë bisedime dhe prap Izraeli preun bes. Pra, iranianët nuk do pranojnë asnjë gjë nga amerikanët vetëse kapitullim total. Iranianët duan që amerikanët të heqin bazat e tyre nga Gjiri Persik, dhe një lajm me shumë rëndësi për publikun që na shohin, është një lajm që është botuar dje në Jeruzalem Post, por sot më duket nuk është më lajmi, nga që kanë ardhur lajme të tjera. Dhe ky lajm thoshte që Izraeli i kishte ofruar amerikanëve që të heqin të gjitha bazat e tyre nga vendet arabe dhe t'i vendosin këto baza në Izrael. Nëse izraelitët e kanë me të vërtet këtë lajm, ky është një lajm që bën bum, në cilin aspekt, në aspektin se që prej luftës dytë botërore, kur britanikët dhe amerikanët kanë patur bazat e tyre në botën arabe, nëse amerikanët do heqin bazat e tyre nga bota arabe, që do të nënkuptojnë një kapitullim total për amerikanët. Ngjelet për të parë nëse Trumpi është aq i dëshpëruar sa që të pranojë një lëvizje të tillë aq poshtëruese, sepse domethënë që amerikanët heqin bazat e tyre nga vendet arabe dhe t'i përgjigjen, se kjo është kërkesa kryesore e iranianëve. Domethënë iranianët përveç se duan garanci që nuk do goditen më, dhe këtë garanci amerikanët mund t'u japin dhe amerikanët e kanë për zakon që nuk i mbajnë fjalën, por nëse ata përmbushin këtë pikë që Irani ka të panegociueshme, që i do amerikanët jashtë Gjirit Persik, ky do të jetë një kapitullim total nga ana e amerikanëve, megjithatë ngjelet për të parë se çfarë do bëhet. Sjellja e avionëve B-52, sjellja e gjithë këtyre trupave tregon që amerikanët ndoshta po përgatiten për një luftë të gjatë, se nëse futen trupat dhe pushtojnë ndonjë nga ishujt iranian, atëherë ne do kemi një luftë të gjatë dhe të përgjakshme. Duhet kujtojmë që ushtria iraniane ka 1 milion trupa. Dhe domethënë ushtria iraniane mezi po pret që të ndodhi një ndërhyrje me këmbësori nga ana e amerikanëve në ndonjë territor iranian, që ata do përgjigjen. Dhe duhet përmendej diçka tjetër, që është me shumë rëndësi. Garda revolucionare iraniane kërcënoi vendet arabe të Gjirit, që në rast se ndonjë nga territoret e tyre përdoret për të sulmuar me këmbësori Iranin, për të pushtuar ndonjë territor iranian, iranianët do të pushtojnë këto vende. Dhe kërcënimi më i fortë në këtë rast ishte për Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilat janë pak a shumë pararoja e Izraelit në Gjirin Persik. Olc, tani kjo është e pa konfirmuar, unë lexova një lajm që Irani ka kërkuar Rusisë dhe Kinës që të bëhen pjesë e garancisë në lidhje me një armë pushim të mundshëm në raport me atë që po kërkohet. Nuk e di sa informacion ke për këtë, po është i pa konfirmuar, që të jemi korrekt. Këtë nuk e kam parë akoma, se kam qenë në punë deri tani sa kam ardhur në mësim, po bën shumë sens, nga që duhet kujtojmë diçka, edhe atë marrëveshje nukleare që Irani nënshkroi me amerikanët gjatë presidencës së presidentit Obama, edhe atëherë iranianët putën Rusin edhe Kinën që të ishin pjesë e kësaj marrëveshje. Iranianët, domethënë, gjithmonë mundohen që të pusin Kinën edhe Rusin, nga që ata e dinë që evropianëve nuk i zihet besë, amerikanëve nuk i zihet besë. Olc, e fundit, Pakistani
paktën këto janë informacione që lexojmë nëpër media, mund të jenë edhe spekullime, por Pakistani duket sikur është negociatori kryesor i një marrëveshje me Iranin. Pakistani, siç e dim, është pjesë e një marrëveshjes bashku me Arabinë Saudite edhe Turqinë. Si e vlerëson këtë pozicion të Pakistanit? Tani Pakistani është i zënë në një hall shumë të madh në këtë konflikt që po ndodh. E para duhet ta kemi parasysh që Pakistani është një vend i dëshpëruar, i korruptuar, me një ekonomi të shkatërruar dhe Pakistani jeton nëpërmjet lekëve të Arabisë Saudite. Sigur ju e përmendët, Pakistani ka marrëveshje mbrojtje me Arabinë Saudite, ku pak a shumë duke marrë lek nga Arabia Saudite, ushtria pakistaneze shërben si ushtri mercenare për të mbajtur në pushtet familjen e Saudëve. Përveç kësaj, sigur edhe deklaroi një nga komandantët e gardës revolucionare përpara disa javësh, Pakistani edhe i ka shitur disa bomba nukleare Arabisë Saudite. Por në këto momente Pakistani është një problem të madh, se në bazë marrëveshjes me Arabinë Saudite, Pakistani duhet të hyjë në luftë me Iranin. Pakistani nuk hyn dot në luftë me Iranin, nga që ajo do ta shkatërrojë fare Pakistanin, nga që një luftë me Iranin, duke patur edhe Indinë nga pas, do të çojë në shpërbërjen e Pakistanit. E dyta është duke qenë që Irani ka mbyllur gjirin persik, Pakistani apo makineria ushtarake dhe ekonomike pakistaneze vdes pa naftën dhe gazin iranian. Pra Pakistani është në një situatë shumë të keqe, se Pakistani ndërsa nuk bën dot luftë me Iranin, edhe pse është fuqi nukleare, Pakistani ja ka nevojën si Iranit, si Arabisë Saudite. Arabia Saudite është burim parash për ushtrinë pakistaneze, Irani është burim nafte dhe gazi. Dhe një Iran stabil do të thotë një stabilitet për Pakistanin. Prandaj pakistanezët ndoshta janë vetë afruar ndaj amerikanëve që të bëjnë atë bedelin për të siguruar një marrëveshje, megjithatë ngelet për tu parë, domethënë, sepse iranianët nuk do të tërhiqen nga kjo luftë, përsa kohë që bazat amerikane nuk do hiqen nga gjiri persik, dhe përsa kohë që Amerikanët nuk do t'i bëjnë fre Izraelit, që Izraelit të ndalojë jo vetëm sulmet kundër Iranit, por edhe gjenocidin në Gaza dhe në Liban.